Dika e rezervuarit të Manskuris në zonën e Golemit vion të monitorohet 24 orë në ditë, ndërkohë që pa ndërprerje vion edhe shkarkimi kontrolluar i ujërave të rezervuarit. Por për shkak të ndryshimeve që janë bërë mënyrës së funksionimit të rezervuarit, shkarkimi është duke u kryer me anë të pompave. Për fat, moti pareshje 24 orëve të fundit kanë ndihmuar gjendjen duke ulur prurjet në ujmbledhës. Megjithatë, pavarësisht këtij zhvillimi, rezervuari përbën rrezik eminent, pasi diga mund të çahet. Gjatë 3 ditëve të fundit, e gjithë zona e banuar e Golemit ka qenë alarm, pasi në digën e rezervuarit të Manskuris u konstatua një rrjedhje, për shkak të presionit të ujit nga mbushja për te i kapacitetit të parashikuar, që nga i moment, autoritetet shtetërore dhe vendore janë duke u përpjekur të ulin nivelin e ujit, duke vënë në përdorim pompa për shkarkimin e tij. Midis viteve 1960-1980 në territorin e rrethit të Durrësit të asaj kohe u ndërtuan afro 20 rezervuare të ndryshme, ku më të mëdhenjt janë rezervuari Rubjekës, i Tarinit, i Manskuris, i Rrotullës, i Shkallës, i Borçit e të tjerë. Të gjithë këto rezervuar së bashku kanë mbi 56 milion metër kub ujë dhe çarja e digave do të ishte katastrofike për zonat ku ata janë ndërtuar. Të gjithë këta rezervuar kanë natyrë ujmbledhëse me qëllim vaditjen e tokave gjatë muajve të thatë të verës. Në këtë mënyrë, ata kanë një mekanizëm shkarkimi për furnizimin e sistemit të vaditjes, mekanizëm ky që përdoret edhe në rastet kur rezervuarët mbushen përtej kapaciteteve. Pikërisht e ky mekanizëm qëndron edhe rreziku i madh i rezervuarit të Manskuris. Aktualisht, para disa vitesh, ky rezervuar u shndërrua në burim furnizimi për ujësjellësin e Kavajës. Aty u bën disa ndërhyrje në mënyrën e funksionimit, duke eliminuar edhe mekanizmin e shkarkimit. Kjo, pasi largimi ujërave në drejtim të ujësjellësit të Kavajës në vetvete, ishte një formë shkarkimi. Por sot rezervuari gjendet përpara një realiteti ku ujësjellësi i Kavajës nuk mund të shkarkojë dot sasinë e ujit që nevojitet, me qëllim që diga të mos rrezikohet. Specialistët tashmë janë rikthyer projektit me qëllim për të rivënë në punë mekanizmin e shkarkimit. Zona e Golemit, duke qenë pjesë e qarkut të Tiranës, është në vëzhgimin nga specialistët e shtabit të emergjencave pranë prefekturës së Tiranës, ndërkohë që Ministria e Infrastrukturës dhe Transportit, e cila supervizon aktivitetin e ndërmarrjeve të ujësjellësit në vend, ka deklaruar se do të jetë pjesë e një procesi hetimor për të parë nëse janë neglizhuar standardet e sigurisë kur rezervuarit të Manskuris ju ndryshua funksioni. Një ditë më parë pranë rezervuarit kanë qenë edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ai i Infrastrukturës dhe i Transporteve Edmond Haxhinasto, të cilët bën të ditur se do të merren masa nëse do të konstatohen shkelje të karakterit teknik gjatë punimeve për ujësjellësin e Kavajës. Pavarësisht këtyre deklaratave, gjendja në Manskuri është kritike, pasi në digë janë konstatuar rrjedhje nga presioni i lartë i ujit. Atje vion shkarkimi me pompa, intimuar disi edhe nga mungesa e rreshjeve. Zona e banuar e Golemit është vënë në gjendje alarmi, me qëllim largimin e njerëzve nëse situata precipiton drejt një shpërthimi të frikshëm të digës. Rezervuari Manskuris ka një kapacitet prej 5 milion metra shkubuj.